Unë quhem Behar Brahim Topilla, jam i lidhur me 30 vjet parë 1980 në Mitrovicë. Personi i cili mbijetoi masakrës, gjithsesi pushkatimit të Shavarinat e Feroniklit, i zënë në Vërboc. Ma konkretisht, ky drejt për drejt do të na flet si i përjetoi këto edhe si ngjau ngjarja. Unë kam qenë në Vërbovc, i strehum ato diku në 30-in ka ora 2 pas dite, kam fillu sulmi dhe ato ka marrë policia dhe ushtria, kanë piskit për me ndërzu, për ke fillu me ik. Nata na ka njek deri në fshatin Shtuticë. Kam qenë vetë shtati, jemi ikur male që është përpjetë, na kanë ardhur për mas duke dëgju me mortaja, me fishek, ato janë plagos të gjithë. Një gjallar, të kushëri. E ato që kemi qëndru në mal deri në ora 5. Pastaj janë afru policia pet. Jemi dalë në fush, po tani nuk ishim të rjekje, dhe na kanë zonë ushtria e Serbisë. Ato na kanë shtrije për toke, na i kanë ndeshur rrobat, kë lypshin paret, pe ato ujë na kanë marrë, na kanë qu një podrëm. Që ato kanë fillu me na marrë pyetje, na kanë jep ka pak ujë, ma dikur na kanë qu në xhami të Qerezit. Ato kur jemi shku, kanë ardhur në Domavon, jemi konë gjithsej 176 vetë. Që ato kemi fletur atë natë, nesrit, e në orë ka ora 12, dhe një 30 paramilitar. Na kanë qitë jashtë, na kanë maltretu me shifka të egrit, me gjama, me thika. Të gjithë që kanë qenë fshatit Glanaselli kanë dalë, duke i pyetur për disa ushtarë. Pastaj neve na kanë çu drejt në kamion me dur për mas lidhur. Ato na kanë shti me knu serbisht, me piskitër në Serbia. Na kanë maltretu ato në kamion, na kanë ra thikë, më kanë ra thikë njerë qafë për mas, pastaj në krah. Ata kanë qenë diku të moshës 27-8 vjeçare, me shamia, shqipunin barë në krah, dhe ditë kuqe rreth rreth. Pastaj thëshin kene me qu në Shqipni, me kamion, nuk u shiki kurgjë, vetëm rruga e pa asfaltuar. Kur jena ndonë në një ven, kanë zhdryp, këtu ka pasur disa grupa nga minierës së Feroniklit, se dhe unë ishim dy të thirë njëri tjetrin në emën Gjurko dhe Slavko. Tani kur na kanë zbrit ato, na kanë bërë rresht nga të mistame, njësisht si komandir ish diku ka 40 vjet, i zesht me syza, i vogël, ai tha i likvidiraj për me na myt. Tani katër vet janë dalë përpara, e pushkëmetraloza edhe kam fillu me na pushkatu. Unë në atë momente jem ra pa më rrëplu me heq. Jem ra poshtë, më kanë ra tre trupat pa jetë për mi. Kom qëndru që shtata pet kanë shti mbi neve një orë duke këshyrë më së mbeti kush gjallë. Pastaj diku e ka gjuhë dhe bumën dhe e larguar. Ma konkretisht, kur janë ra trupat mi ju, a kanë shti edhe me automatik, a vetëm me bume? E me automatik, tanë që mas një kohë edhe me bume. Edhe me bume. E me bume e largu ata, unë kam qëndru që të një orë, kam poshtë si metër edhe një Bekim Bajraktari, gjallë i plagosur në dy krah edhe në të hurë. Plagosur në rëndë, si? E rëndë, i mundu me të rjek, s'ka mujt, ku bisedu pak me të, plakë së mleki me lidhë se ishin në duar. Tani kanë ardhë policia pet të Feroniklit ne. Dhe këqyr, ai mi ka qitë dy komë mbi kokë, tha bile edhe më shtofsh, më shto ti. Ata veç erdhën këqyrën keshën, ta veti që të desin, qëri 40 vetë, u largun. U mrydha dhe mora djalin, po s'mojsha edhe Sigurisht. E tha që vetëm më tha që mi tregu vëlla ti se ishte vra me gjithë vëllën e miq në Arbenin. Unë kam qëndru një, jam fshehur në një therrë aty kam ndejt. Policia më kanë kërku, jenë në danena, kam qëndru të të dy orë, radhë të shtrirë, pastaj dikur ju vjen të rek policia, kam qëndru ato deri në mbrëmje, diku ora 20, tani jam çuar dhe kam jam dalë ka dale në formale të pishën global të ushtije. Për fatin atyne, atij kamioni tjetër, apo atyne persona 170? Disa e me të xhamia që i kanë dalë, që kanë qenë fshatin Planaser, një kamion ka qenë prapa, për pas për ato nuk di. Ato ku kam qëndru nga asaj grupës ku i ka jenë pushkatu, që më konë në pëshirë, dhe një disa bagera, traktora, kamiona, po me një dhe zhgu nuk kam mujtë. Me qka ju kanë marrë? Me qka kanë përdorë? Ato në kamion merë me shishe birra, me e theshe për kreje, pastaj me thikë. Tu hy në kamion apo tu i zbrit? Jo, në kamion në kom. Mrena në kamion kanë thirrë me thikë. Kamion në kom. Kështu më du lidhë, poshtë më ka ra thikë një në qafë këtu, pastaj edhe ka më poshtë, edhe ata i thërshën qashtu, kush piskit ke, i më shaj ka apet, ma shumë. Unë për fat ai, ai ushtarin e thirrë ai mrena ato kabinë, tani mu largu, se dej atje, pat më më therë s'di sa herë. Tani atje në Shavarina, kur e në ra që i kanë pushkatu, që gjushin apet, kanë zonë një dy tre plumë afër meje dhe më kanë ra ato barut kësa dhe në gërzhorë të plumë që po di.